Në falëndërime tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familin e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjitha ta që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Lëzër e motra, jemi pra në vazhdim të temes që jemi duke u shoqëruar tash e sa kohë, e që ka të bënë me obligueshmërinë e thirrjes në Islam, pengesa që i ka kjo thirrje, pengesa këto të cilat vazhdimisht po thrasim veten edhe juve, ti njohim, ti dim, mos të bim në to, por edhe në eventualisht nëse bim edhe goditemi nga to, të dim se si të i evitojmë apo si ti të i kalojmë ato. Jemi duke folë rreth pengesës që vërtet është mjaft e rëndë, në cilën pas ka mundësi me ra edhe thirësi edhe thirëseja, e që është të qaluarit me e qujtë ashtu në aspektin e kryrjes e obligimeve që i kemi, në aspektin e adhurimeve prej më të ndryshmeve ndaj Allahu Gjeleshanuhu. Ja se kemi thonë vazhdimisht që adhurimet që i kemi dohet ato që janë ditore, e që është ai minimumin cilin nuk ish dasht as çdo musliman e muslimane me qalu në to, si ka mundësi të paramendohet pra që thirësi edhe thirëseja eventualisht të qalojnë edhe të ngecin në to. Por ja se nëse njeri unë nuk është i vëmendshëm, pas ka mundësi edhe në këtë aspekt pra me ra apo edhe me undiku. Dhe prandaj kemi folë edhe për shkaqet, e që për një mori të shkaqeve që e bëjnë, që edhe thirësi edhe thirëseja me ra në këte, kemi folë në disa hytbe të kaluara, sot inshallah do t'i marrim edhe 2-3 shkaqe të fundit që jemi munduar kryesoret me radhit se mund të ketë edhe shkaqe të tjera, po të cilat pas kanë mundësi se me vër vërtet njeriu thirrsin edhe thirrsen edhe në këtë sprov, e që elusim Allahun xhaleshanuhu mos më na ndo asnjërit prej nesh. Si shkak me radh që kanë folë dietarët edhe ulemat, kanë thonë se është gjithashtu edhe aspekti i asaj që ti përgjigjet ma shkur thirësi dhe thirëseja vezveseve dhe dyshimeve të cilat shejtani mundohet vazhdimisht me imbjell pra tek njerju. Nëse vërtet na nuk e dim rolin e shejtanit që e ka, e cilin e dim fort mirë se vërtet e ka një mundësi, e ka një ndikim, jo të thjesht kur është fjala për ata të cilet nuk janë njerë stabil, për ata të cilët vërtet nuk janë të formuar edhe të edukuar si duhet, e dim se vërtet tek të tillët edhe vezveset e ti të cilat ai vazhdimisht nuk dorëzohet, edhe vezveset që ai mundohet pra me imbjell të individ të caktuar edhe të thirësit edhe të thirëset, pas kanë mundësi që vërtet me bërë ndoshta edhe thirësin edhe thirësen që me qalu apo eventualisht edhe më undal nga bartja e fjales e Allahu Gjereshanuhu. Dhe prandaj këte duhet pas për asysh se cili prej nesh vazhdimisht se ne jemi pra në luft me këto vezvese e dyshimet cilat e dim se nuk ka njeri në faqet dhejot sa do që tjetë i fuqishëm, sa do që tjetë me bindje të fort, me gjithate jemi njerëz edhe jemi ata të cilit atakohemi prej shejtanit. Dhe prandaj duhet pas ardhë, duhet pas ma shkurt ardhë me cilat neve mbrohemi nga shejtani. Duhet ditë se vërtet roli ti është ky, se në esenc ai edhe nuk ka kapacitet edhe mundësi të tjera, edhe pse njerëzit nga njëherë i dhojnë më shumë fuqi edhe apo mendojnë se ka ma shumë fuqi edhe autoritet se sa që vërtet ky në esenc, po këta e ka aspektin e mbjelljes e vezveseve edhe çështjes së dyshimeve pra në zemrat edhe mendjet e njerëzve, dhe prandaj edhe ka mundësi që dikush edhe të bjen në to. Për atë edhe Allahu vazhdimisht na tërheq vërejtën. Edhe na porositë thot ja ju helldhina amanu dkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduw mubin. O ju të cilët keni besu, hyni në paqe tansisht. Hyni në Islam tansisht. Nëse hyhet në Islam pra tërësisht me tërqendjen tonë, nuk i mbetet vend vezveseve dhe dyshimeve të shejtanit. Nëse neve e marrim Islamin si tërësi, e nuk i lejojmë që ai me na hyjë hëtë dhe me ndiku në ne në aspektin e vezveseve, kur është fjala për gjitha aspektet e jetës, atëherë, bi idhnillah,
a nuk do të ketë ai vend do hat në jetën tonë, pra ta edhe na porosit Allah thotë wala tattabi'u khutuwati shaytan. Mos i pasoni pra hapat e shejtanit, sepse ai është armik i përbetuar i juaj. Është pra ajeti që Allahu xhaleshanu porosit në surën El-Baqara ajeti 208. Po në jetën kohë ne e dim se duke pas parasysh se jemi njerëz dhe pas ka mundësi me u godit nga këto vezvese kështu me radhë, edhe e dim se jo rastësisht a pejgamberi alislam na ka mësuar edhe na ka lënë sa prej porosive që kanë bënë me aspektin e dhikrit e duave, këto të cilat mendojmë se janë armë mbrojtëse edhe nga shejtani, e që i dim edhe dhikrin e mëngjesit e mbrëmjes, duat e ndryshme dhot që i kemi gjatë ditës edhe gjatë dhot veprimtarive të ndryshme që i kemi, e që mendoj se vërtet kushdo që këto i praktikon, atëherë është e udhës që vërtet absolutisht mos kthehet shumë edhe mos lodhet me atë se a ka forcë, a ka ndikim në ne, as ka ndikim shejtani. Le ta bëjmë atë që ne duhet bërë, edhe le të mbështetemi në Allahun xhaleshanu, mos kemi frikë pra matutje. Për atë e dim sa prej ajeteve që porositemi pra me leximin e tyre, e dim e kemi edhe dy kuleuza në fund që e dim dhat kuleudhu bi rabbil falak edhe kuleudhu bi rabbin nas, që kisha porosit juve edhe veten kohë pas kohë gjithmonë me i pas dhat me na shoqëru ato, sepse vërtet janë edhe si që dim, si dhe mas kuleudhu bi rabbin nas, është edhe qashtja e mbrojtjes edhe prej vetë drejt për drejti prej vezveseve të shejtanit, që Allah po njofton se po ai këtë mundohet me bo në ne. Këtë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është mundu me bo edhe me gjeneratën e parë. Këtë është mundu me bo dhe edhe me gjeneratën e parë, edhe është interesant që me gjithate ai nuk demoralizohet letë. Qysh po demoralizohemi në është ta ne, disa për fatë të keqë. Ai është sabërli i madhë. Edhe prandaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se ai a gjen mënyra të ndryshme dhe nuk demoralizohet dhe nuk mundohet vetëm një herë me u marrë me individin, por ai edhe një herë, edhe 3 herë, edhe 15 herë, nuk dorëzohet, është sabërli i madh. Dhe prandaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam inna shaytana qa'ada li ibni adama bi utrukihi fa qa'ada lahu bi tariq al-islam fa qala taslam wa tadharu dinak wa din aba'i abik. Thot shejtani është ai që ju del në rrugë të ndryshme, thot njerëzve. Ka do që ata levizin, ka do që ata veprojnë. Edhe në të njëjtën kohë i del me një fjalë njerëzit edhe në rrugën e pranimit të islamit, kur është fjalë edhe ajo gjenerat, po edhe kjo, edhe ajo që do të vjen pas neve, kështu me radhë, ju del në rrugë kur njerëzit eventualisht fillojnë të njifen me islamin, kur fillojnë me lexu rreth islamit, kur ndëgjojnë rreth islamit, kur ata preokupohen tash me eventualisht pranimin e islamit, e që ka qenë kjo situatë dhe kjo gjendje me gjenatën e parë fillimisht të sahabëve. Thot për jam sëmë, a ju dilte, edhe me njëherë fillonte, a, me imbjell vezveset të këta. Me gjithë se ata ndëgjonin argumentet e Allahut nga Kur'ani, ndëgjonin fjalët edhe hadithet e pejgamberit al-Islam, ju dilke në rrugë edhe ju thojke se a thu je duke u bërë musliman, a do t'a lesh fejnë tënde, a do t'a lesh fejnë e babajve të babit tënë, e kështu me radhë, a do t'a bësh një gjithë të tilë, por thot pejgamberi sa me gjate, ata ishin burra dhe ishin të shëndrushëm dhe nuk e lejun që këto vezvese që mbjellte të këta të ndikojnë edhe, thot ata e pranun islamin. Por ja se vetëm me kash nuk po mjafton mu marrë me njeri unë, dhëtë shejtani. Po thot mandej vazhdan edhe nuk ndalet kur erdh koha e hijretit, për të bërë hijret e i cili e din fort mirë, nuk ka qenë një hap i lehtë. A, kur vendosën dhëtë me bërë hijret prap ju dul në rrugë, thot shejtani dhe i pyti, apo e len vendit tënë, apo e len qielin tënd, i cilit kam bulu me një fjalë Mekën këtë rast, a muhaxhert e Mekës, apo e len me një fjalë pasurinë e gjithë atë që e ke pas, e po kalon në Medinë, edhe çfarë, edhe me këtë s'ka arrit me i ndal, por ata kanë ngadhny, si kanë leju këto vezvese me një fjalë që a me ndiku tek ta, por kanë hec. Mandej thot pejgamberi alajhissalam, kur erdh koha që e dim tek mas 2 viteve mas dhat hijretit, tek mas 2 viteve e dim se edhe obligohet gjihadi në rrugën e Allahu Gjeleshanuhu. Kur jam mësy në rrugës e gjihadit sahabet, po ashtu ju del në rrugë. Edhe ju thot se apo dilni, apo nisni me një fjalë, duke e lën familjen e juj, duke e lën bashortet e juve, pasurin e juj, e cila do t'ju tjetërsohet, bashortet e juj, e cila do t'martohen me tjere, e kështu me radhë, dhe zvese prej më të ndryshme, por edhe këto, thot pejgamberi sam, nuk bënën punë edhe këta, këta sahabë vazhduan edhe hecen. Pra te, edhe thot pejgamberi alislam në këtë rast,
فمن فعل ذلك كان حقا على الله ان يدخله الجنه اي شيء كبر كته اي شيء من فيالس كارون تو بزويسه اشت ادريت اشت ادريت الله جل شان تش تنيرز من فيال مي استرهو اد مي وندوس ن جنه اشت رو حديث تش ترانسميتون امام نسائي واد اد امام احمدي ين تشتي برو كتو تسيلات مندايسه سيتسلين پري نيش من نيورا نا پرسيلين نسه نو كي كيمي پاراسيش Nëse nuk i kemi parasysh këto dyshime e zvese, vërtet kanë mundësi që dikujt edhe t'i bëhen shkak që ndoshta ai pra të fillon të çalon, fillon dhe të hamendet, fillon dhe të mbetet dhe të miret me to, e që për fat të kesh mendoj se vërtet, jo pak kemi sot raste, besoni gati thuja çdo namaz, pa u lajmru dikush prej vlezërve, po edhe prej motrave, e cilët tregojnë probleme prej më të ndryshmeve që i kanë me këto aspekte të vezveseve, gjëra që mendoj se vërtet jemi në një kohë jo të lehtë. Por me gjithatë jemi të bindur, më shumë se sa neve vetës që i ndihmojmë, nuk na ndihmon as hoxha, as dohet ai që bën rukje, as tjetri, ne vetvetes duhet i bëjmë rukje. Ne duhet që vërtet të mbështetemi si duhet në Allahun xhaleshanuhu, të mbyllim dyrt e vezveseve, e dyshimeve, të mbështetemi në Allahun xhaleshanuhu, të zbatojmë pra obligimet që i kemë, Ta ruajmë dhe vetën e të mbrohemi me abdesin e me dhikrin e me duat, mos kemi gale, nuk kemi nevoj më mbështet një tjetrin shumë. Mos shkojmë një herë pak disa vezvese, me një herë mullet të hoxha, të ajt, të kyrë, kështu, gjëra këto cilat për fat të kesh, po thëmë prapë, te për shumë janë për hapsat në kohë të fundit. Ishala Allah Gjereshanu për thëmë, na përmison e na bënd që vërtet pra të mbështetim në Allah Gjereshanu, ti marrin parasysh shkaqe që na mbrojnë nga këto vezvese edhe të hecim për para. Qështja tjetër është në tjetën kohë, që i bënd është ta njerëzit të qalojnë në këtë aspekt, e që kanë thonë ulemaja, në të njëjtën kohë aspekti i mos përcjeles, apo edhe mos në bikqyrjes, së thirësit edhe thirësis, apo thirësve në përgjësi nga ata të cilët janë pak ma me përvoj, ata të cilët e njohin thirën pak më mirë, ata të cilët vërtet është e udhës që duhet me ditë se po edhe thirëja nuk është një qështje dohet e cila ka mundësi që mrena ditës të kapet e të kuptohet e të zbatohet si duhet e kështu me radhë. Edhe thirrja është një art në vete. Edhe thirrja islame pa dyshim se i ka pra sprovat edhe i ka pengesat e ndryshme cilat njeriu vërtet duke kalu në te, duke u stërvit, duke u kalu, duke u kalit në thirrje, a i shkon edhe duke u forcu për duke njoft natyren e thirrjes islame e cila në esencë është po natyra e islamit që nëse ne e njofim, natyren e vetë islamit, do të adim dhëtë se edhe natyra e thirjes islame nuk dalën nga vetë islami, e që po pa dyshim, vazhdimisht po themi se nuk është e lehtë, nuk është rrugë e shtrune me lule, por është ajo e cila nëse vërtet sidomos kur kemi të bëjmë, me thirësit edhe thirësit e reja, nëse ato me të vërtet nuk kanë për cilin nga njeri tjetëri pej neshë, që dikush është pak ma me përvoj, e kështu me radhë, nëse vërtet neve nuk e kemi një lojmë bikqyrje, e që ne edhim se qështja në bikqyrjes është fenomen që ka të bën me gjdo profesion. Gjdo profesion ne edhim, qoftë shkollë, qoftë një institucion tjetër, qoftë dohet fakultet, qoftë një fabrikë, qoftë nëse vërtet të angazhuarit në ten nuk kanë bikqyrje nga përgjegjësit, ata domosdoshmërisht do të fillojnë me qalu. Domosdoshmërisht kanë me ra në aspektin e vullnetit do t'ju dobësohet. Kanë me fillu hëta me mangësu edhe aspektin e përqindjes e realizimit e kështu me radhë. Dhe prandaj, është mëse e vërtet që aspekti pra i mbikëqyres edhe i përcjeles, nga ata të cilët janë ma me përvoj, ata të cilët janë përgjec, është lot e domosdoshme edhe në thirjen islame, e në cilën po ka mundësi edhe të bëhen gabime në rrugë, ka mundësi që disa nga aspekti i gjakëndzehësis, kisha me thonë, aspekti dhe i dinamikës që jetojmë, nga njerë të i bënd që ti ngusin pak edhe rezultatet e kështu me radhë. Kushen ata të cilët neve na qetësojnë, kushen ata të cilët neve na forcojnë, na tregojnë se vërtet, a kjo thirje nuk ka të bën me një fazë të shkurt jetësore, nuk ka të bën me një shkollë fillore apo të mesme, është projekt jetësor joni, është projekt që duhet të shoqëron deri në varë, edhe të njëjtën kohë, asnjëri prej neve nuk pretendon se do të përfundon misionin me kaqë, Në aspektin e realizimit të qëllimeve, po e dim se me siguri, me aq sa Allahun e mundson neve, ja udhëzojmë atyre të cilët vinë pas nesh. Edhe vazhdojnë aty ku e kemi lanë, edhe me siguri inshallah nuk do të kenë nevojë që edhe ata të fillojnë prej zeros, por vazhdojnë aty ku e kemi lanë. Por ne e dim vërtet se me realitetin që jetojmë,
Në aktualitetin që e ka ummeti islam, në aktualitetin që e kemi edhe ne, si shqiptar musliman, e dim se vërtet, a, kjo rrugë është e gjatë. Duhet mos më ngut, duhet mos më qenë ata të cilët vërtet dorëzohemi shumë shpejt, por duhet të jemi ata të cilët do të jemi të qëndrushëm, pra, edhe në të njëjtën kohë, duke qenë pra prej atyre që vërtet pra e ndihmojmë njëri tjetrin, e këshillojmë njëri tjetrin, secili kemi nevojë për ta ndëgjuar tjetrin, secili kemi nevojë edhe për me i fol njëri tjetrit. Askush këtu nuk është vetëm mësues, por gjithkush prej nesh do të jemi në të njëjtën kohë inshallah, edhe mësues po edhe nxënës, po në të njëjtën kohë edhe do të jemi modeste, do të jemi në gjendje gjithmonë me i falendëruar ata të cilët na mësojnë, ata të cilët na udhëzojnë ka e marra edhe ka ajo që vërtet duhet vepruar. Përndryshe, vërtet çështja e përcjelljes na e dim se pejgamberi son vet pejgamber duke qenë, sahabët duke e ditë se në çfarë gjendje kanë qenë, e dim se pejgamberi son vazhdimisht i ka përcjellë dhe i kanë mbikëqyrë ata në sjelljen e tyre, në punët e tyre, në realizimin që e kanë që i kanë marrë detyrat, e siç e dim, nuk është vetë gjë tjetër në shtëpinë e Darul Erkamit në pjesën apo në periudhën Mekase, që ka qenë një shtëpi në cilën për çdo nat pejgamberi alajhissalam me ata pak sahab që kanë kaluar në Islam, është taku edhe secili prej tyre me e quajt ashtu një lloj raporti ka dhënë se çka ka realizuar gjatë ditës, se me kënë është taku, se sa ka mundsi ka pas mundësi që dikujt një fjalë të mirë me ja thonë, që dikujt më ia ngjit dorën, dikën më ndihmu, i ka pyet edhe në periudhën medinase, gjithashtu edhe për atë me një rast ju drejtohet pejgamberi alajhissalam në mramje, pasi muave qetësohen masa, pasi që muave falin Yacin, ju drejtohet pejgamberi alajhissalam me një pyetje dhe don me pas se çka është gjendja e sahabëve. Edhe pyetë thot: "Men asbaha minkum al-yawma sa'iman?" Thot kush prej juve sot është gdhi duke qenë agjërushëm? Kush është gjunë mëngjes e që me një fjalë ka njëtli me agjërua sot? Ebu Bekri radiallahu anhu thot: "Ana ya Rasulullah." Ebu Bekri thot: "Une ya Rasulullah, me një fjalë jam zgju sot dhe jam agjërushëm." Vazhdon pejgamberi alajhissalam edhe pyet thot: Men minkum at'am al-miskin al-yawm. Dhe kush prej juve e ka ushqyer më shkurt një të varfër? Prap Ebu Bekri radiallahu anhu thot: "Une ya Rasulullah." Prap pejgamberi alajhissalam vazhdon edhe pyet: "Kush thot prej juve sot e ka vizituar një të sëmur?" Ebu Bekri radiallahu anhu thot: "Prap, une ya Rasulullah." Pyet pejgamberi alajhissalam thot: "Kush prej juve e ka përcjell dhot një xhenazë sot, ka marr pjesë në ndonjë varrim?" Prap thot Ebu Bekri: "Ene ya Rasulullah." Edhe në fund të kësaj kur e ndëgjon sa prej veprave që i ka bërë me një fjalë gjatë 24 orësh vet apo më pak se 24 orësh siç e dim, thot pejgamberi në fund: "Mastama'na fi mri'in illa dakhala al-janna." Thot nuk ka mundësi që të grumbullohen, të mblidhen gjitha këto tek një individ posa do të hynë në xhennet. Po pyet pejgamberi, po don me ditë se çfarë janë të bëu, çka janë të vepru, sa janë të punu, sa janë gjallë, sa janë dinamik në shoqëri, sa janë njerëz të solidar, sa janë human me popullin e vet, me shoqërinë e vet, me adhëun e tyre. Krejt këto janë gjëra të cilat tregojnë për atë kujdes që ka pas pejgamberi alajhissalam ndaj sahabëve, që me një fjalë ka qenë një mbikëqyrës i shkëlqyshëm, një menaxher i shkëlqyshëm edhe në aspektin e jetës përditshme, por në jetën e kohë kjo na tregon vetë shembulli i Ebu Bekrit se sa gjallë kanë qenë sahabët, se sa dinamik kanë qenë sahabët brenda një dite, që ne zakonisht jemi mësuar nga një herë pak me ndëgjuar dhe disa bile edhe kanë ndronë në atë shkallë sa që të mendojmë se sahabët kanë qenë vetëm në adhurim në kuptimin e ibadetin, xhami, e namazit, e aspektit të agjerimit e kështu me radhë. Por në të jetën kohë, nëse këta shembuj i lexojmë, e shohim se këta njerëz sa kanë qenë gjallë, sa kanë qenë të kyshur në shoqëri, sa kanë qenë të integruar në aspektin e angazhimit në problemet e shoqërisë edhe zgjidhjes së tyre. Kanë qenë pra njerëz dinamik, kanë qenë njerëz që vërtet janë marrë me të gjitha problemet e jetës, nuk kanë qenë ata cilët janë mbyllë vetëm në xhami. Përkundrazi, pra edhe kjo flet edhe për aspektin e mbikëqyrjes pejgamberit alajhissalam, por edhe flet se sa të gjallë dhe sa dinamik kanë qenë këta burra, këta kolos të cilët është mase vërtet që është e udhës, pasi që të mundohemi me e pasu pejgamberin alajhissalam, me i pasu pra edhe sahabët, edhe seleft në përgjithësi, e të cilët padyshim se janë shëmbëlltyra më e shkëlqyeshme, e të cilën inshallah dita ditës besojmë se rinia islame anë kënd globit është duke u munduar që këtë edhe me e pas mostër, këtë janë duke e pasu shumica absolute bindila dhe prandaj edhe padyshim se edhe rezultatet bindila nuk kanë me mungu. Kjo thirrje për të cilën jemi duke fol vazhdimisht edhe që jemi duke i kushtu hytbe e hytbe, padyshim se është pra amanet edhe është një nder
Nja është një privilegj që Allahu Xhelalu na ka nderu dhe na ka privilegju me të, dhe prandaj besoj se inshallah do të jemi ata cilët do ta bartim në mënyrën më të shkëlqyeshme, më të paqësore, edhe ashtu qysh pra edhe Allahu Xhelalu ka porosit pejgamberin, po edhe neve, ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal mau'izati al hasana, thirrti në rrugën e Zotit tënd me urtësi edhe me këshill të mirë. Aspekti jashtëpërfisë, vrasësisë, pra nuk ka pas, nuk ka e as nuk do të ketë vend në thirrjen islame. E lus Allahun xhëlalu që vërtet na bën të prej të tillëve, e mos të jemi prej atyre që çalojmë pra në aspektin e obligimeve dhe adhurimit ditor, e javore, mujore, vjetore, kështu me radhë, edhe të jemi inshallah mostër edhe për familjet tona, po edhe për shoqërinë në përgjithësi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu mujib.